Tregutimi i qumë shtetë në qendër të lagjes teknologjit shtatori vijon të mbetet problem të përshqetësues jo vetëm për konsumatorin, por edhe për drejtorinë e AKU-s në Gjirokastër. Sipas drejtorit të këtij institucioni është kërkuar disa herë që këtyre fermerëve t'u caktohet një vend i sigurt ku të mund të operojnë, por ende asgjë nuk ka ndryshuar. Në temperaturë të lartë, shumica e tregtarëve që ndurin deri pas orës 11 për të shitur prodhimin e tyre, duke mos marrë parasysh rrezikun që i kanoset konsumatorit. Vetëm pak kohë më parë u ndërmoi një aksion për largimin e tyre, por që rezultoi pa suksesshëm, pasi edhe sot tregtarët ambulant ushtrojnë aktivitetin e tyre. Lënia ose largimi i këtyre tregtarëve ambulant nga tortuaret dhe, apo nga tregu i improvizuar në lagjen të administratori, është detire ekskluzive e bashkisë qytetit Gjirokastër, e policisë bashkiake, sepse atyre në radhë parë ne kemi një zaptim të një pjesë e teritori, mbi të cilën pasaj ushtrohet një aktivitet për muaj pa liqëm, sepse ai nuk është as i regjistruar dhe as i kontrolluar. Unë i kam sugjeruar bashkisë, i kam edhe në prefekturë dhe i kam kërkuar që të merret një mas, që të krijohet një mundësi, një dyqan pranë markatës së tregtimit të mishit dhe parimisht kam rënë dakord edhe me kryetarin e bashkisë për të zhvilluar. Përpos shqetësimit të tregtimit të çumshit, një tjetër problem shumë të përshqetësues është edhe ai i tregtarëve ambulant fare pranë shkollave, aty ku çdo ditë të dhjetra nxënës konsumojnë jo vetëm produkte të paketuara, por edhe byrek e pica të cilat janë totalisht të pakontrolluara. Më shqetësues kjo gjendje paraqitet në shkollën Koto Hoxhi, si edhe në shkollën Naim Frashëri. Edhe këtu drejtori i AKU-s ju bën apel fëmijëve të mos konsumojnë këto prodhime, pasi sipas tij, jo vetëm në stinën e nxehtë, por edhe në dimër, rreziku është tepër i lartë. Jo vetëm qytetarët që tregtojnë qumusht, por edhe në për shkollat 8-vjeçare dhe të mesme, tregtohet në hyrjet në dyert e tyre, tregtojnë produkte për fëmijët, që edhe këto janë më të rrezikshme se sa edhe produktet e qumushit apo të produkteve tjera. Edhe kjo është detyrë e pushtetit vendor që t'i largojë këta, sepse janë thjesht tregtar ambulant pa licencuar. Unë i bëj me dije gjithë qytetarët që të këmbgulin, të kërkojnë dhe të mos blejnë edhe njëherë por i theksoj produkte qumushti apo produkte tjera të cilat shiten në rrugë. Absolutisht po ato janë të rrezikshme edhe në kohë me dimër, jo më sot në ditët me diell ku temperatura arrin 30 e mbi 30 gradë, ato janë burim kontaminimi, ato janë burim infeksioni, ato janë burim sëmundjes tek të gjithë konsumatorët. Nga ana tjetër, fëmijët pohojnë se blejnë çdo ditë edhe pse njihen me dëmet që mund të sjellin në shëndetin e tyre këto produkte të pakontrolluara. I kontrolloni dëmet? Po, i kontrolloj. Tregtohet byrek? Tregtohet. Po. Unë ka byrek se e marr nga shtëpia, vetëm mund të pi një kola. Po fëmijët e tjerë blejnë? Blejnë, çfarë do lloj gjëje që mund të shitet. Janë të rrezikshme si mendon? Janë, se si dihen, nëse janë shitur janë të ndënjura. Mund të jenë të ndënjura. Edhe nga ana e drejtorisë së shkollës Naim Frashëri janë dërguar disa herë letra shqetësuese në këtë drejtim, por sipas pohimeve të drejtorit deri më tani nuk është ndërhyer. Në këtë ditë me temperaturë të lartë, Zoti Ibrahimi ju bën apel qytetarëve të largohen nga tregjet informale të cilët shqesin produkte i jashtë gjitha kushteve të sigurisë ushqimore.